Një 36 vjeçar në bashkëpunim me të atin kishin kultivuar kanabis në 10 sera në fshatin Thoman. Lëndën narkotike kishin mbjell pranë banesës. Policia e Krujës gjeti në sera 925 fidan kanabis. Kultivuesit e tyre nuk u gjet për momentin nga policia. Pas disa ditësh u bë mundur dhe arrestimi i tij. Gjykata e Tiranës i kishte caktuar atij në mungesë masën arrest në burg për veprat penale, kultivim i bimve narkotike, kryer në bashkëpunim dhe vjedhja energjisë elektrike. Në pranga ka rënë gjithashtu dhe një 35 vjeçar nga Fushkruja. Edhe ai prej disa kohësh ishte shpallur në kërkim. Gjykata i ka caktuar masën arrest në burg për akuzën prodhim dhe shitja e narkotikëve.